Në 650 programe studimi në fakultetet e vendit janë regjistruar 16.000 student nga 21.000 që dhanë provimin. Kreu i rrjetit akademik shqiptar Arjan Xhela i shprehet se edhe këtë vit numri maturantëve që do të ulen tashmë në auditore do të shkojë pavarësisht sa viti i shkuar. Të gjitha ato maturantët nuk arritën të regjistrohen gjatë raundit të parë. Do të jenë rreth 3.000 mbas shifrave, pak më shumë. Janë rreth 1.800 maturantë të rinj që kanë ardhur qoftë nga Vjeshta, qoftë nga 20. Do të thënë është një grupim rreth 5.000 maturantë, pak më shumë se 5.000 maturantë. Prandaj jam optimist se do të kapim pak më shumë vlerat e vitit të kaluar rreth 21.000 maturantë në sistem. Fakulteti i mjekësisë duket se nuk ka lëvizje të vijës së fundit të fituesve, ku me sa duket ata që e kanë zgjedhur kanë qenë të bindur. Madje edhe kontrata për ngritjen e diplomës nuk kishte ndikim. Mjekësia, themi kështu, ngjelet mbretëresha e programeve. Do të thonë, ka vite që mjekësia është program më i kërkuar. S'ka rëndësi se sa shton kuotat në mjekësi, po, të do të thotë, s'ka rëndësi fare se sa shton kuotat në mjekësi, ato do të zëron masën 100%, ato do shkojnë më të mirët. Aktualisht janë 400 kuota që janë zëruar brenda 5 ditëve. Xhela gjithashtu pohoi rrezikun e mbylljes së disa degëve. Gjithsesi numri i programeve rritet, numri i maturantëve që njëhet, është natyrshme që do ketë programe që do ketë më pak, mund të jenë ndryshme. Në total në të gjithë vendin janë 32.000 kuota, të cilat në çdo rrethanë nuk do të mund të plotësohen. Raundi i dytë i regjistrimeve në universitete nis më 15 shtator, ndërsa regjistrimet kryhen nga 22 shtatori deri më 1 tetor.